deri tash i ka realizu qëllimet e veta përmes këtyre projekteve, po dhe duke bërë një spastrim në heshtje të popullatës shqiptare që jetojnë në Lulin të Preshevës. Dhe për këtë arsye, është momenti sepse nëse edhe 5 vitet e ardhshme ne mbesim Serbi, nuk ta llogarisim se nuk do të ketë popullat shqiptare aty, do të humbim popullatën shqiptare që është një resurs i njerëzor, gjithta është elementi kryesor i ruajtjes së substancës kombëtare.